vëllëhesh politike. Se jo, më shku me dur gjepa e më s'me dit. Shka për shkru? I kanë shëntar, dhe i mërsh. E kanë kërë shëllar, për kërë, të nga ki kanë. Edhe ka dhe shëllëtari kanë bërë, edhe ka... Ma shumë kanë bërë ministra, e zavesh ministra se kina, bre. Po diçka s'po funkcionon. Diçka në regull nuk është. Po ne, a fatë vështë një, isha një një tërpim Malishev, para disa viteve, kena fuhet një ore gjysë, e murë fjallën një plak, maj më shumë se jo, pa i se kisha 8 vjeqare, i shkon që banë të njetën, tha unë zdia shke me lezim, tha, veç e di që për njeri unë thënë këtë dy njo, tri gjone e në mërëndësi, pushka, buka edhe penda. Na kishin fuhet një ore gjysë, tha kryonë. Një ore gjysë kishin fuhet, na e një fjallinë. Pushka, buka edhe kare. E na kishim fol, se ka kështu teori, fakultete, universitete, rrima, shkollat, ndryshmet menime. Njona për tjene për nacionalizmin, thët për shembul, një, a është britanik, Ernest Gellnera, i thët, tri gjona e bojnë kombo. Ushtria, ekonomia edhe arsim. Bili kur thët ekonomia, thët industria. Ka është që kupa për puthët, maj me këtë plakë. Se kur thu ekonomia, ushtria dhe arsimi, jetu thonë pushka, buka edhe shpenda. Ky qobani shpas një të shkull e asgjerëma të sindike, ajo është doktor. Pra ka një herë nuk është veç punë shkullë, ka një herë është punë a ki njëtën e mirë. Adhe në kërë ki njëtën e mirë, kur menon me zemër, të postër e të qartë, atëherë edhe e gjenë zhidin ma kolaj. A kur mënu është me i silë rotla, rotla, si e të lypë zidhe, një të lypë zidhe sa? A vëdhen? Kur dën me gjejtë si shpejt e gjohë. Pja varë dhe i shembul tjetër. Në një odë e shabë, kjo punë i konja 2 vjetë. Edhe ishë një djali ri, unë e falem që të një djali ri, një 30 vjetë i kishë. Ma ri njësë, do këshëmë. Po ishë ma i gjohë, kështu, ma i shnosh. Su i kemë nejtë këmë kështë se i kishë kompë matë për moja, matë së shnurë shakështu. Edhe të i pomove, tha, valoj valben, tha, në ka u përshprej sa krejtë. Ma i shnurë shë sonë, ma në të dhe të platin, i fuqirë shumë. Tërëdhë të sonë, tha, më ka u përshprej sa krejtë. Valoj, qarë i thonë, më të dhe. Fjallë i ri, po të gjithë, unë takoj gjithëfar njerës, në gjithëfar hollësh, apo të dhe. A i shnushin një... Shnushin jo, i rëndon një shka që me të shkipin nga. Po, dhe, sa pa u shkoj sa kajtë, thash me guzim që shkipin punë. Me paq guzim, në ota këta i shpresin. Më se paq guzim, në dy që mi hapo atë shpresin. E, kë, Nelson Mandela ka posë një shprejhet mirë. Ka thonë, guzimi nuk është trimnia, nuk është mungjesa e frikës, po është tejkalimi i frikës. Këtë njerëzit tutën, na jena të lindu me frikën, frikën me frikë lindin. Për shembul, se cili njeri ka frikë ndaj zhurmës së madhe kur vjen në mënyrë rapide. Mirë, po me vëmë së me konë që e frikë. Ty kamioni që është tutarë për masë të shkelë, që aja frikë ty të runë edhe të kësën të rëtorë, që shikon të jetë rrugës. Zhurma e madhe, instiktivisht. Ti se menan kamionin heq kurset, është veç e e frikë elementare. Por, mëne për e marrë një shambull, ju që jeni matëri, nashta e provoni dhe për të komë nges ujë dhe lume u bo frotës i pëstëmerov, po, kur të këse ish lume i pëjtë nonjë, na njëre, këse ish për shambull të një, do të përkënja 7-8 metrë ose 8 metrë nga, për një shkomi përshë, edhe kur shkojsh aty në cep të shkomit, edhe këshqyur të poshtë një herë. 40 gradës temperatura për jashtë, për një farë stoftë të vjen për vetë. Një varë stoftë të vjen. Edhe jetu këshqyur aty e poshtë, a me kësia, mos me kësia ta. Me fillu me menu që mëre në ashtë ta ujë është i cektë, mëre në ashtë ta është në farë guri me një herë për fundin si për poshtës. Qështja frish është kjo punë. Ama njerëzit këcejnë, pa din që atë njëmonë mas shumë të me kësy. Unë e di edhe pe i fëminisë. Mas shumë të njëmonë me kësy, kur ka kësy njoni për ateje,
E njoni për marë të bërë, hajde, hajde, kësë se këna gjithë ditën. Qajtë një marë matë shumë. Po du mu kujtë organizimë të bashkësia. Me bo me qëllu veç vetë. Edhe me këshu kështu poshtë, jam atë të s'ka konë kismet, po shumë. Pelon këtë farkon. Kur je me shëshni, edhe ke vendos me këshu për një farshkomi me shëshni, këtë të tërë situatës me. Unë po dhe që, para luftën, këtë okupimit, jena konë dvarë fërën shumë. Ka posë skomi e bagit malë. Edhe, barabartë, që në konë, asë atërë? Një. Po, pa barazia, o konë majë vëllë. Dikush i ka posë një markë, dikush dy, dikush tri edhe qaqë. Tash pa barazia o rritë shumë. Arsyja pse njerëzit jenë, unë mendoj, të friksumë, është se jenë vetë. Një shtë të jenë vetë, më tha, o, e lë dëmë, tha. Se në tutë, tha, me luftu, për tutë, me fojë. Orë një farkuhet nga si Jugoslavi. Jugoslavi, vitër të dhejta, për vaki edhe nuk trashe, se mas një Serbia trake, për vaki nuk trashe. Po një farë diferencimi u bëjtë. Po se zobleshe njerë. Po po, zobleshe njerë. Edhe tashtë, po duke thonë që të qëky organizimi, unë besoj që është zhjithë. Organizimi, në të nëjë që nëjë kush lenë, tremë ose lenë, do të. Me kokë jo bërë, pasi që farë pasi që farë shtetje që njerë jukë. Këtë kuptim, na kena hjek shumë në në kuptim, që shumë të avar maherë të tu, edhe kena dorsh lirinë. Për që tash kena ordi për fëndim interesant, nuk më kena vy lirinë, a kena vy shtetë. Se liria pa shtetë është anarkia dhe kaos. Liria pa shtetë është ma shumë frikë se një. Pra, kër e ke posë për bolë, shtetën e forë të sërbisë, që s'ta ka leju lirim, t'e ke do është qëllirimin edhe lirim. Por për momenti kër e ke morë lirim, lirim nuk e ke shoqënu me një shtetë, e hupë edhe lirim. Se liria ma e qëndrushme, ma e mirë, ma e vërtet, ma e bukra, është në shtetën organizuar. Qaj është liria që të punë? Për shtë është përëndimi për pohën, prej Amerikë dhe në Evropë. Shteti, ne pravim shteti, e për me përpëndu me qëtë që e njësa, pushka, buka dhe fërë. Arsën, ekonomi, ushtëri. Ushtëri s'ki, ekonomi në fabrika të shite, arsimin jetë të prodhuar në fabet në të tjore. Shkjo, shtë shumë një. Pe që sajnë asë një s'kja, su një s'kja, shka në një zemë s'kja s'kja. Pushka, buka dhe fërë. Na du të më këtë produktarisë. Bujqësore, zetore, industriore, pa fabrika. Nuk mujna mishtime për unë për zyra ta. Ska mundësi. Suna ta me për unë për butiqin e për shqitore. Kofja e ma dhe i ka të rëtë tavolina, për të kamarjera i ka. Ske në gjavonë, s'kanë me vyrë katër korë. Ose një butik, një qikë për në bradite, qikë atezës mas dite, 20 vetë hi, në në me i përgoj, një unë në shpabdhjetë, në zënë s'ka. Pa prodhim. Ata është. Hajde po supozojmë dëna mishti bujqit me mjevarat, edhe dëna mishti me mjel domate, patigjona, bolatarë me të patigjona. Domate me mjel. A mujnë nga mishti njerës me mjel domate, të ju thonë mjel në domate. Jo, pas mjelin atë domate, të ju thonë të mjel në domate. A dhe që është mjel në domate? Nësi amarën një fabrikë keqapit. Që atëherë krejtë kanë me të mjel në domate. A e fabrikë, se të zinqiri ekonomikë kjo tri holka. E ka prodhimin bazë. E ka prodhimin bazë, e ka përpunimin, industrinë, edhe e ka tregjën. Shtetit dhëtë me ka prodhimin në mesin. Holka e mes nga agroindustria të majhë të marë. Gjysa e Kosovës para 30 vjetëve, të ka njëllë duhan, përshka të fabrikës duhanit në gjelatë. Një fabrikë duhanit në gjelatë, gjysa e Kosovës ka njëllë duhanit në gjelatë. A dhe në duhan, që të dhëtë me njësut, që ke bote? I ke shqit fabrikat, i kanë shqit për skrap maqinat, edhe i ke bo qendrë drejtore, i ke bo kazino, materialit liku. Pra, duke më këthy të prodhëntaria, të ekonomia, të industria, duke me pos një farë ushtrije, sepse kretori, visori, bëm pak hajgore se kjo është të dimetën, për kuas një vendit të në botë, ku gjinja qohën masiv, është më njësë ku të dhejtë. Erë shtopë, erë nëmë. Qështë ka lova një? Qështë ka lova një? No, pa ke pos të të ke A ke vesh për gjoma e ropa për gjoma? Parë si për gjoma, vërë dhe të vërë në shtofa në të të mënë. Kërkur botë kësë bërë bërë. Pse?
se disciplina e mendjes, disciplina e trupit, shkon në përmjet industrisë dhe ushtrisë. Rinia jo nuk vend të e kry ushtrisë. Është problem. Asë nuk janë vend punës, është që kjo talent. Aty si ushtarë, e ki uniformën, e ki pushkën, e ki qizmet me fshi, e ki ushtrimet me bo, që të shka është në orarë. Edhe kjo ta disiplinën edhe trup në me. Për ato vjetë verë një djohë, të më peqarë mua të arsumë dhe të ndosje, shumë djohë i mirë. Në gjimnazë, shumë dhe fundë. A shqeqarë i shumë djohë i mirë. Edhe petakojë në për herë dy, se herë në parë shumë shkotimisht. Valo e në nuk shtrinë, në ka oqë në shtrinë, ka rrije. Edhe, shumë njëse, shumë i shkollës, qomë s'kesh. Mrapa që tu këtë lomë në këtore. Si kosmodeci. Edhe, po bojmë ma vetë ma të. Dhe qatë tekstin që të kënavon, bërshë një faqë, që ja ke lezu. Kjene ka njëma. Qatë, do të ta me të pranurin, sen, se ishin sinqerë, që. Nuk mu i tha me lezu një paragraf, pa më shku me të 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 Nuk mërët në fillumë, kur që? Kjo është smundje. Kjo është smundje. Anglisht i thonë ADHD, dhe në dhënë është deficit në vëmendje edhe hiperaktivitet. Se është shumë i gjallë. Po shumë i gjallë, mi po i the, për që ndrovë diçka në filloju, nuk mërët. Pa i ma gjilumë është në përë. Kjo është smundje. A ke posë si kur të njështë për shumë që e kanë kanalin e televizorit, su në këshyra s'ti kanani, po e kanë atë digitronin në dojë. Veq e në dojë. A e gjeri bërë, e të shërë. Edhe në fund, nisë në hati ka qiju gjerë në kanoni, qaj u konë programë. Programën konë gjajë, më konë programën në s'ti kanani, programën konë këtë kanoni. Edhe anglisht i dojë zemë, edhe ajo është kërë së zagumë si në dojë smunë, edhe ajo. Kërë të zagumë. E, po të me thonë që shpërqendrunë. Kush njerëzit i bën për që ndërë? Historikisht është të rekuqë që e bënë industrija edhe të rekuqë. Nëse kema s'njonë.